Përshëndetje, shikues të nderuar të Telegrafit. Jemi në podcastin e radhës Arena Yjev, prodhim i Telegrafit që transmetohet edhe në RTV Dukagjini. Përshëndetje për gjithë shikuesit tanë. Atëherë, Lavd, para se me fillu me fol me musafirin tonë të radhës, që është një musafir i nderuar, mos të harrojmë t'i falënderojmë edhe sponsorët tanë, që janë pija energjike numër 1 në Golden. Evropë. Po, Në Evropë, Golden Eagle, si edhe brendi i automjeteve nga Korea, KGM Ssangyong Kosova. Para se m'ja nis me Valmir Sulejmanin, një futbollist, një talent i jashtëzakonshëm i futbollit, gjithë karrierën e ka zhvilluar në Gjermani për klube shumë të mëdha si Hannoveri, ku e ka kalu pjesën më të madhe. E ka pas një fat keq me lëndime, që ka stagnu një kohë, po këtë vit u kthy fuqishëm edhe kontratat që janë të i mungu. Përshëndetje, Valmir. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesë. Mirë se ki ardhur, Valmir. Faleminderit shumë. Kënaqësi me të pas këtu. Atëherë, Lavdim, për gjithë ata që se din, Valmiri është me prejardhje nga Kosova, nga Cërnica e Gjilanit. E kam bashkatunar me prejardhje. Po familja e tij ka emigru në Gjermani para luftës në Kosovë edhe, Albert, jeni vendos në Hanover. Je lind në Hanover, je rrit në Hanover, ki kalu krejt grup moshat e Hanoverit. Po, para prakisht tregona qysh të kujtohet kur ja ki nis me futbollin. Më ka të drejtë se cili shqiptar që ka në Gjermani atëherë se ka pas kushte çaq mirë, edhe i na me një banesë me 6 vjet atëherë. Jom rrit me pleqt atëherë, se mami edhe babi kështu e ka nis me punu, se s'kena pas pare. Si cili kështu që çat histori ka. Fillimet, po, çdo familje shqiptare atje. Bravo, edhe që atëherë tana mo me futboll, që në me familjes krejt, edhe po i ma ka një top atëherë, tana kesh jashtë aty të lujt, jam shoh aty garazhës me top. Pengova qatë shumë kojshit në 6 sabah, jam çu edhe kom pengu, po s'kan faj edhe gjerman tana në kohën. Edhe S'ma kohën shqiptar. mas një 2-3 javë tana erdhi kojshit tana ku një trener me një klub të vogël aty në Hanover, edhe sa hej, hajde be këtu të na shuto. Sa bën zhurmë këtu. Po, mos më hajde të na knaqë shutu edhe se pengon kërkon. Edhe atëherë tana veç dy herë njofë kanë pas servitje, edhe kom lut me ma të maj, dy vet, po, edhe për dy herë javë më to kë pak, edhe tana apet ko shku të fush, kom shtu me të lojtarë që aty veç me lujt, edhe Kënë e ke gjetë edhe. Bravo, edhe tana u kon mas një 2-3 javë tana loja parë kena lut kun Hanoverit, çfarë na fake, kena hup po më 8-1. I kom thonë që atë gol, po Bobi qa që shumë u gëzu që edhe me tana veç e, tana qëto kam jetë. Edhe tana për atë jetë kam përcjell se jam konë gjithë më i ri. Edhe tana 90 vjet i kom pas, tana më kam ftu njerë për provë. Shkova edhe më njerë thanë, ej, du të marrë këto tana. Problemi kun tana, a se kom marrë tana vesh, problemi kun se mami dhe babës kam mujtë më më çu me kerdi në servitje, se ne kom pak jashtë Hanoverit. Jashtë qytetit, po. A ne sa që kom një, se kom fol për në 2-3 vjet me trenerin që më ka marrë atëherë, dhe një lojtar i ka marrë, sebep meje, më çu me prindë Me asaj, prindë po, ti, po, po. për 2-3 vjet. Edhe tana gjithë më ka thonë, e, për ekran e djalin se ka në sen. Ka Edhe talent, ka talent. brum to. Po, edhe pja atëherë tana shtu me grup moshat u 13, 14, 15, mirë ka ecë puna. I mbolla edhe aty golla shnu se më mirë u 15, kena pas një herë një turnim Manchester. E qëtu kena lut me ata të majt, edhe lojën e parë kena lut kena, se di kun në Bangkok kena lut më duket tana kundër Manchesterit, kun ti katër golla i kom dhonë. Tana menaxheri më ka thonë, atëherë tana e kanë kështu dhe scoutët pi Po gjithë ka, po, gjithçka, që tana vini kqyrin. veç e ditë që më kon listë Liverpoolit që më kon, që Atë më kam tregu. Po tana pi aty pi çat lojë tana kanë kështu lojë tjerë. Tana si se në lojë kena hup na, e tana mo se kanë këshyr mo, edhe se po ma golla. Edhe tana mo ka meq ajo, edhe pi aty tana i kom ksy edhe u 15 kom shku direkt u 17. Më ka ecë puna edhe që shumë mirë. Edhe Je fëmijë i Hanoverit, do me thonë Me që ka po zurdet- vazhdon po. prej fillimit deri në ekipin e parë. Bravo. Na i shohim, ja nisim fëmijët, po në ekipin e parë nuk mundin me mrri shumica. Do me thonë, sidomos klubet me emën është problem, jo shkojnë huazim, jo Ose marrin transfere tjera të për reja, ekipin e parë, po. nuk të jepet mundësia. Qysh u kon për ty me debutu me ekipin e parë, do me thonë mi kalu këtë moshat, Me arrit deri te ekipi i parë i Hanoverit. E mu si më konë dje, unë më konë me babin tem, më konë um, lojën e fundit Altin Lalës më konë Hanover, Po. u konë që ata e kaprilli më doket. Tana gjithë Po një koreografia jashtëzakonshme Po, komplet Bra, stadiumi. bra, bra. Tana që aty thash, po, ej, pff, u konë që të me lujt njerë, se ma shumë s'du. E pe atë jetëm kam mit në kryna, mo, në cërnicë se kena, po të shina të isha në kryna. E arrimi gjithë. Qa jash, edhe gjithë jam konë qëto, e kom pas futbollin gjithë në kry, edhe se kom lutu kur futbollin, edhe tana u kom përgatiti vjerës, tana më kanë ftu edhe për përgatitje. Tana kena pas dhe lojë që kena fitu 20-0, 25-0, edhe me lojë që Po, kena dhe pas. që janë me ekipe Po, të fshatra. bravo, atje në Gjermani, që atëherë luajnë ato tana ekipe të mëdha. Çdo lojë kom që ka 5 golla. Atë do të më dhon herë, tana Po. mas përgatitjet i kom pas një 20 golla, 25 golla, tana kanë këshyr ai. Po. Tash e njëjti Hushtia, Diouf, ata lojtarë që i kanë luajtur Euroleague para 2 muaj kundër Atletikës edhe çështo tana kena pas një lojë kundër West Bromwich, u kun edhe Nikolas Aneka u kun atë. Po, Ka lujt, po, po. kena tana u që aty u lujt këtë tana dy javë para me fillu sezoni. Po. Tana aty ka lujt ata lojtarë stratus, tana dhe unë mm. kun unë në majt në krah thash, okay, në 17 vjet, edhe pa mo ben hiç, thaj, se Po. luj. Po. Dy një kanë fitu, dy asiste kom bo. Edhe qështo tanë për mu kun tana, okay, kam u kthy apet u te unë omleqat, se kom kry punën tem. Po, veç më pas përgatitore kemi. Bra, bra, qështo edhe aty unë Ata u bindën, do me thonë me të nalë. Ne, ner po, po tana thanë, hajt të këshim në shqau kom veç na fakët, Po, hajt, aha, e hajt të këshisha momenti. po bënde unë në mleqat, Po. edhe aty boll mirë ka 8 gol, 8 lojë, një 4-5 golla, 3 asiste. Tana u lëndu dy lojtarë për ekipës parë, tana për U23-shat ka shku ekip parë, unë të U23-shat kam Po. shku. Lojën e parë U23-shat kena fitu kundër Bremenin dysh, Po. 9 me 2 punor kena fitu. Në ato një 3-4 asiste, një gol më dhonë, për atë tana shkova nalt. Në ekipin e parë. Ekipin e parë. Debutimi vjen moshën 17 vjeçare. Si sot më kujtohet një jeni kontu prej Nürnbergit 3-1. Po. Hin loj asiston me një herë. Po. Është edhe në fund e barazon Hanoveri. Asiston të Mame Diop është një lojtar që i ka luajtur edhe në Premier League në Po. Stoke City e ka lënë gjurmë në Hanover. Qysh e kujton edhe a e ki prit në qatë lojë që po debuton masi u grumbullove, e ashtë ma shumë me asistu. Ka të drejtë jo, se u konë pjesa Për mos me harru, u bon qatë lojë lojtari ma i ri në histori të Hanoverit që debuton në Bundesliga. Ja, po. Ja, po, edhe që e ka mirë se tash Hanoveri momentalisht në Ligë 2, po. që e ka më mirë në herë, edhe pff, e moj si më konë, që 10 vjeti kokë që puna, 11 ma Po. shumë, edhe kom puna që mas lojës se kena pas një fest me klubin, se në ata dimni që i kanë ata me Krishtlindje dhe Po. këto sene. Ai team manager që është aty, ka thirrë aty te restoranti, e anulon se s'po vina se 3-0 tup. Po, Tana hini ai Leo Bittencourt pjesën e dytë, edhe ai bën një assist, unë hin tana në minutën e 75 më duket, po, veç e po që më ka mu interesin nalt. Tana si tash më fol let, po si në film atë kanë ku se një gjurmë në hiç. Në 50.000 vjet janë konë si kom një sen, se ku tokë si ëndër. Ai dim se ne tana bën taktikë atë që atë në korner çto sens kom një. Unë do të thonë ai ka full kot. Kot, unë veç shajt, okej, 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 tana hina në fush. 5 minuta s'kom ditë ku jam. Atë se tana bona një fall aty në korner këto pa lidhje, atë se nuk Pe emocione, pe emocione, po. tana ata ai një Danimark se Leon Andreasen, ai shumë i fuqishëm, tha, "Çfarë je të bëu?" Tana, thash, më fal, më fal, tana tu tana ka dalë ka tu një shikues të një tu një thash, "Ej, pse jam loj?" Fillo. Nuk është FIFA këto në PlayStation. edhe. Tana çto Salif, ajo Salif thani erë me top, më po mua tani veç e posh Diouf e shlova edhe 2 me 3. Tana mo nxi loja, tana Po. 5 minuta këtë lujt, ka fundi. Tana mo aksioni më romt në minutën 90. E Christian Panda të kryesu me më Diouf 3 me 3. Tana mo ata janë hup mo kejt ato në Po. Nürnberg, tana se ti din që shkon në futboll Po, tana po. hup shkejt. Veç i ditë është në minutën 93 tana ai bitën kurti ka mbutur veç ma qit me një pas Po, mu për kisha me bo po, gol. po vet para golit, po s'u kon që, po u kon që tana. Është loja- Se kone shumë bollë, kone shumë që më kthy edhe Sigurisht që debutimi nuk harrohet kurrë, po kurrë, për ty kurrë. është loja më e rëndësishme sigurisht në karrierë, a? ka të drejtë po. Më ka thënë që ajo është, kom pas dhe loj shumë të mirë, po që ajo met në krye dhe gjithë këtë më vetë, që ajo është loja më e mirë që kom bo. Ki vazhdu me lujt, ki vazhdu me lujt her pas here në qatë sezon me Hanoverin, qështo, 10 minut, 17, 30, veç ke këtu hyp. Po. Si 17 vjeçar, me pas besimin me një ekip të madhe, se Hanoveri në atë kohë, kem fjalën para 11 vjete, gjithmonë u kon një ekip që u kon në top 10 të para dhe ka synu në i vend në Evropë. Të pjekja i sezon, përkundër që minutat i kishe të limitume, po sigurisht ki lujt edhe me ekipën e dytë. Me ka të drejtë, tana u kon loja 16 po këtë të para transferimit tana më ka bo intervistën atëherë në Kosovë që më kon, të kujtohet. Edhe tana lojën e fundit kon në Freiburg kina lujt, kon në përfillimit. Kena hup 2-1. Ka lujt ai Mehmeti, ka lujt atëherë Adem Mehmeti. Adem Mehmeti edhe në atë Freiburg atëherë kon jon. Si gjithë jon kon shumë të fortë jon kon. Si gjithë, po, ata qatë vend 4, 5, gjithë janë. Bravo, lojën mirë kon bo 2-1 kena hup tana u kon mas çasa lojës me ne drejt në Kosovë. Edhe tana janë të kunat, çto çto tana çatëre kanë ndru trenerin. Era tana ai Tayfun Korkut, ai turki, thash. A top po din Osander çto çto, po kanë ças ças në njerëz sillen më shumë se gjerman se Osander. Po. Edhe kom pas hapësirë me lujt, tana prej dimit deri verës, tana hajt kom pas hapësirë dhe vetë besim, mo, edhe kesh në shkollë që atëherë, në, mas shtunin në lojë, tonë në shkollë. Edhe mo, pregatitja janë se mirë, tana ai treneri ka dal, i ka marrë lojtarët, tash edhe Joselu, Dhe me ata ku luj bashkë. Po, Joselu, Joselu që, po, edhe... Legjenda e reale, po, edhe kom pas raport të mirë me aton, po, i kom shi nërë nërë kom, edhe mas aksion me nërë më ka faullë, din, më ka shota na... Ne din mo, spanjoll, se e kom morë vesh, se kom di spanjoll, po e kom di çka çka dish me thonë. Diçka mirë sot. Po. Edhe që shota na mo, që gjysë vitit na s'kom lu qatë shumë se ai treneri ka marrë lojtarët e vet. Po. Edhe të gjysë vitit na e kom hec pak që shtu, tana auzimi Union Berlin. Po. Edhe, Në 2015-ën vjen edhe debutimi me Kosovën. A, po. Si shumë i ri që pranon me ardhë me lu për Kosovën. Se kujton ato ndeshjet miqësore se na atëherë Me para Werder pranim. Bremenin, kina Po, lujt me miqësore, me Frankfurtin. Po, janë konë do loj interesante se na s'më shumë me lu atëherë. Me ka zu drejt, atë kushtet atëherë janë kon katastrofë, të jedin vetë, atë të të mësu të është ligë sport, ketë me ti po senet, atë sens këna pos, atë po apet sa apet u kon një ndjen ndryshe se kur ti në fushë ti të luj për shtetin ton. Atë edhe s'ka ma shumë kënaqësi se me lujt për Kosovën edhe ata prind ku janë rrit edhe ku janë lind, ti është për mua është një ndjen kur sa roj. Edhe normal ata na kundër Frankfurtit Bremen ju kon hapat e parë. Po. Edhe për mua kun edhe trans kur sa roj se është për shtet tonë, edhe është që në konda atëherë para 15 vjetë që kon luftë. Po. Edhe tana me jam li çaq shpejt edhe çaq mirë është krenar me lojtarët edhe kon shumë kënaqësi. E mon me tubimin lojtarët në atë kohë. Me këtë shkoj ke muhabeti ma shumë. Kon kush e kon më atë Po ju këta pjesa e gjermanëve kanë nejt ma shumë bashkë. Po, Që kanë bërë atëherë, po atëherë kun të më thonë vetëm me Besar Halimi kom nejt ma shumë, tana me Erollin ma shumë. Po po thonë jo edhe me gjermanët kena nejt pak ma vetë se si kena ditë qysh që shkojnë aty në Kosovë, edhe një kon shumë të rinj. Po që janë shumë të rinj edhe tana Po du më kthy diçka. Para se me vazhdu të Kosova, se ma vonë e ka taku edhe Milotin, po Milotin e ka prit edhe në Hanover. Po. Milot Rashica ka ardhur në Hanover, u kon prova, ai që shkoi ke prova prej ushtrisë. Më kujtohet si sot, edhe ke do me thonë ai lidhjen që e ka me Valmirin, edhe më pa tregu që po shkon në Hanover, e kum porosit këto, ej, thash vjen Milot Rashica, është një talent i ri i Kosovës, prete, a vede, foli, nëse i duhet diçka orientoje. A të kujtohet kur u ardh Miloti? Më ka tu shumë se ai ka pas një ndim Trump me guni. Tana kena pas tu shku, tana pesh vështohesh të poshtë të parkingit, tana kena një dhomë si rehabilitim, a din, për lojtarët. Tu këshyr, tana, tu po, tana, tu ku i Milot, që bune, o lodhë, tana i kom ditë që vjen, a din, tana, normal, si ku të vjen pi Kosovës, një një krenar, a din, kënaqësi me pa, tana me përkrali qysh, a din, edhe ka pas tana servitet me fitnessit edhe, ma shumë kon tana në ekipe e dytë, qysh di une, po aty rehabilitimi ka bo me atë fitnessit e ekipës parë. Po. Shumë Lolën e ka pas menaxher, Lola, Po. Lola e ka shu, Lola Po. legjende e Hanoverit, ja pa dhe në shti dhe kjerën mrena e mon me një kerë. Atë Lola në të vogël një. Aha. Interesant, ja pa të mbo ndeshin lamë të mirë, se që edhe Po, ky po, po. tha që dha Që ku u me konë lu, stadion Po. atë. kon shumë interesante. Problemet e Hanoverit kanë gjithë që shumë talente se kanë se kanë diktu, se punët e one tash e kanë u kom pa 17 vjet. E tash ai kërkuç që ka ardhur ti leo me lujt, edhe Po. ti me të më vlera, edhe ti më pas leo me lujt 70 minuta gjysë ai shembull mirë kon Kenan Karaman, se dihen në zonë që Po po i sulusi. se klubi Besiktash Po, tana po, aty po. ku ka ardhur na as preki me top s'ka ditë. Thash, ej, ky më luj para mu, shumë ka një natën, edhe turk. Thash, qysh, bre, ky më luj para me, s'ka kuptim, S'ka atë. shansa. Sa, Edhe tana, qajo kanë pak se s'm kanë përkrah qysh, qysh duhet se Për kundër që i kun fëmi i atij Qajo qyteti. edhe të jemi pas postën me 18 vjet, një 40 lojë, lig parë, ti hyp vlja, ti jep ndaj gol, ndaj assist, qysh edhe ti Po. hyp vlja, qajo se kanë kuptu çaq mirë Hanoveri që nasha isha Po dhe ata kishin fitu. Po çajo, çajo është edhe, edhe më pas më pas shit tana pak më më shtet, po edhe për mua tana shumë më mirë, po ço se kanë di këto atë vlerën dhe tana edhe me Milotin, edhe ai mo se ka pranu, thash, çe, thash ku kam ri. Edhe kanë gavu do më thonë, sa i shkojnë në një vitesë aty u nal edhe Po, e ka ka dhes. lëndimin, Po, bravo. dhezi. Edhe ja ka ja S'kan- kanë bërë sherrin s'kan tani di- si kundërshtar shumë- Milotit. Shumë ekipe në Gjermani s'din qysh të mi vlerësu fort. Për Hiç. shembull është edhe Schalke shembull. Po, Schalke po, s'ket lojtarët më të mirë, kanë luajtur deri 18 vjet në 19. Po edhe iki. Janë bo legjenda tani, janë Po, bo e- legjenda. Problemi është që se ki atë vulën që i akademisë. E Po. që ato në kurse ik, edhe se a i akademisë ti Po, i akademisë. Se Që ajo është gjithmonë pak- kqyrin me marrë Bravo, prej bravo, jashtë. gjithë, e tana e paguajnë se nuk identifikohen me e klub si une, se Po. unë jam rrit aty, unë për qytetin tonë me lujt ti s'ki më mirë. edhe S'ka ndjerë më të mirë Po, sigurisht. çaj është. E Valmer ki lujt për Gjermaninë unë 19. Mhm. Të ftoj tani edhe Shqipënia unë se ne, po e refuzove. Shqipëninë unë se ne, Po. shkaku i Kosovës, a? Që po unë do më dhej qatë Gjermani me këshyrë çfarë konkurrencë kom pasë, kon atëherë jam kon me një shumë me një nivel aty, me Leroy Sané edhe me Julian Brandt, me ato edhe po mirë kom pas punë, po normal konkurrenca u kon shumë e madhe. Po. Edhe atëherë kom luajtur edhe Bundesliga, po edhe ata kanë luajtur. Po. Edhe apet sa apet jam ftu, po tana gjithë jam kon ai lojtar që po du me lujt. Edhe Shqipëria unë se ne kur erdhi me ftesë. po normal për Shqipërinë me lujt është ndjenjë shumë e madhe, s'pe A unë ma e madhe për Kosovën. Ja, se me Kosova është tana, kum kanë Nuk thirrë tana. krahasohet, a? Nuk krahasohet tana më ka thirrë Alberti Bunjaku. Që hajde për Kosovë me lujt. Normal ata kushtet Shqipëria ka pas më mirë. Po. Po tana është ndryshe ku thirrë ekipa e parë në nishe tana thash e do të më shku tana edhe Kosovë ku më njoft tana lojtar, siç thash me Pesori po. me ata tana pak ma që më thojmë ku ma i ri, me gjuhën shqipen, se kum di çaq mirë atëherë, Po. tana ma mirë më pasi kon që Po Ma, Po, gjermanisht. tani më kuptua edhe edhe normal për Kosovën thash e që thash vendinje prindve s'krasu. Po, normal. Që kjo pjesa me Wernerin Tahin. Po. Që shukon me lu me ta. Ka pas lojtar, ka pas Timo Werner, Po. Leroy Sané, Jonathan Tah, Po. Julian Brandt, si cili ma yll se tjetri, si për kombëtar në Gjermani, si në Bundesliga për klube. Me Leroy Sané atëherë ata na kena lut kundër Schalkes 2016, edhe loja e fundit më duket Bundesliga kon. Tana si kum si na po mas 4 vjetë se na po ma, tana si kum ditë om njef ajo, tana çatër ka dhes. Po. E tana mas lojës tana erdhë thash, ku i vërmë thash, që mirë, ti që vëna lodhe. S'kisha harruar. S'm ka harruar të gjithë na konë me një kradin, edhe kena E. lut bashk, edhe kena jetë shumë mirë. Edhe tana mo si tash mo kena shku tana të zhveshtoria tënve me André Hoffmann, unë e, Gorecka edhe Zani, jena të kuq aty të fol, aty të thonë, Po. e, këto në Schalke, katastrofë, të me ndru klubin, tana atëherë kompjuter në që shkon Leroy Zani në City. Po. Të thash, e, Leroy Qandres, ama, adin se e, I ECT. e, i CT, se ku Po. ku çomo. E, Tana ja dhash, e, tana kesh të shku, tana tha ai kush ndresa jem. Thash, që lirisht merre se është sa një. Po shapo do, e, po që e, merre, ja, në vesh. Edhe ja dhash dhisën tem edhe qështu tana, mo, Po kur i ke pas bashkëlojtar te unë anëmeq atë Gjermanisë. Mm? Pe dimi tash çka kanë bo këta me karrierët vet, sa nalt janë. Po. Po a kanë pas çfarë potenciale edhe në atë kohë? Leroy A ke, Sané- a ke besu që këta lojtarë si Sané, Brandt, Werner kanë me mrri kaq shumë karrierë? Werner, Werneri o fituesi i Ligës Kampionëve, Po. qashtu edhe Po. Sané. Po, e Werner dhe Brandt u kun gjithë, ata janë kun, gjëndër jam, u kun më të naltit. S'ka zakonshëm. Gjithë janë kun, ata Werneri kalu gjithë edhe më të maj, Po. edhe u kun shumë, si të bune Ato kush të na, Anglia e prishi. po, ku si të bune kush, E, s'pe aj, di. edhe Leroy Sané u kun shumë i vogël atëherë. Edhe, Edhe me trup, a? Po edhe me trup, edhe u kun Leverkusen, edhe i kanë qipi Leverkusenit, e di, u Okej. 16, u 17, se i vogël, s'dhes. Srritet. Bravo, edhe tana kanë shku në Schalke, atëherë tana ka dhes me Dunisin, me ata Po. e, ka dhes shumë. E, Të Leroy Sané va suprit, po tana mo ku ka qatë lojë më i men që ka i me Raulin që ka unë qaty një dy Po. gola. Tana atëherë mo veç të përpjeti ka marrë. Dhe te Werner Brandt u ditke, te ta dhe te ta mo ai u kun ka po qatësi, u kun Po. gjithë lojtar i mirë edhe E, e s'ka- pritshme, po. Po e pritshme, po. Kur jem të bashkëlojtarët, ti ke pas fat edhe me pas edhe shqiptar shpesh në për ekipe. E ke pas Florent Muslin, Erol Zejnullahun, Bajram Nebijin, Visar Musliun, s'mund me Edhe qysh Albert është, Vrenezi në Po. 1860 Minhen. po, qysh është me pas shqiptar, bashkëlojtar, a është ma lehtë për një lojtar. Shumë ma lehtë se tana Shqip. Shqip fol edhe Po. kur ishin gjashtura aty tana edhe ku ku se bani njëri tjetrit tana full shqip tana ata s'monin vesh edhe edhe jo tana Roli tana shumë ka përkrah atëherë në Berlin se jam kun vetë 18 vjet. Po, Në një familje Berlin. kur Po shkova. azim tana familjen ka pas atje tana ka ti çdo herë të më kanë thirr hajde hajde këto pi çaj edhe se Po. kanë ditë edhe na që kena na shqiptarët Po. edhe shumë respekt kanë pas. Edhe me Bajramit tana edhe ai kun vetë atëherë. Edhe ai në Berlin, në Union Berlin, edhe Bajrami u kon, një kon tresha E, shqiptarë. e Bajram, po, edhe, shumë mirë na ka ecë punë me kallzu çat gjysmë vite, na kena pas një dy tre lojë që kanë luajt tre edhe me një Bashk. lojë bashk, Po. edhe ka ecë shumë mirë, edhe tani atëherë Unioni tash mund më thonë lehtë, po atëherë po po ke që diçka kam më bo këtu, se Po. kam pas shumë kushtet mirë, kam pagu ma shumë se ekipi, Ekipet e Ekipet çatij niveli. tjera, Po, normal, shumë. Po. E, po, Po, shumë, si. edhe kam pas shumë kushtet mirë. Edhe tani mas 5-6 vjet tani kanë hyp ligë parë, edhe ku në Edhe ditme. se- Edhe se ndalë më. Po, me Florentit tana unë kisha në verë, ai tana edhe kanë në verë, çto njëjtë. Ata ma kanë bërë të mirë në Berlin edhe unë si ja Florentit Ja tana. ki kthy te Florenti, Ja, se normal, ai edhe se- ai huin Po, Hanover. në Florenti është, që më thonë, alo kam kontakt me ato në shumë, edhe, që më thonë, i kena kalu shumë mirë, se atëherë konde edhe koron, Po, po. edhe s'kena pos me bu në sen, edhe ma shumë aty kena njët. Kaloj shumë mirë, po normal që është ma, ku të shena e kanë krenar atin, edhe Po. ti mos me lujt, me lujt e shqiptari, ma, Nuk i dihen shumë- keq, po edhe normal, i knaqesh, jep gol po, edhe po. tana më Po. gëzohesh më shumë, edhe që gjithë edhe se s'kur s'kena pas në letë atë në Gjermani, se apet se apet je Ostander, Po. këtu edhe atje, këtu edhe këtu edhe edhe atje. Edhe që është valla se kom pas provojnë kom pas edhe me Hanoverin ku kum lujt ana me atë janë të më trener. Ah, U kon shumë, ç'më thonë, ka dish Gjerman më shumë se neve, ato kun. Po veç ti ja ki bo pak vete, se çto po du me dal. Ah, hajt. Fol. Ja ki bo pak vete, se ki pas pasaportën gjermane, Mhm. e ki hek pasaportën gjermane, e ki vendos veç për Kosovës. Mhm. Do më thonë, këtë kjo është shkaku i kombëtarës. Ki bo një sakrificë jashtëzakonisht madhe që të ka kushtu ma vonë në karrierë. E ti në Gjermani me pasaportë gjermane i llogarit vendas, me kosovare i llogarit i huj. Bravo, që është se Kishe more këtë vendim edhe a i bjen pishman se kishe mujtë me pas një karrierë shumë më të madhe. Pishmon jo se atëherë kun pyetja se kum pas atëherë punë me Dyshëtësi, Po, dyshëtësi edhe veç ke pas një arsye veç më kon diplomat a president unë, Po. s'm kon Po. lojtar edhe s'kom mujt unë pishmon jo me ka të drejtë se E ki bo për vendin tënd. po, edhe që ato loj nuk t'jeke mo, po probleme kun tana më shku tana diku në Belgjika, në Holland, diku tjetër, s'kom mujt se pasaportin Kosovës s'ka pas lirë, edhe nuk është drejt. Është ekstra komunitari. Po, ta atëherë më tani- kujton- Toni Azis ose Afrikës. Po, një. Ose i, po, po. atëherë ata na ku dorëzu pas pozitin e gjermanëve, ata veç më kanë kështu thash, i të udhon Alton. po shi di, po. Edhe çështo edhe jo pishmon jo, po kanë herë tana Ka pengu në karrierë kjo sigurisht. Pak po më ka zure, po ku ti bën dy vjet tana anes bën në mend, po shembull tash. Ki pas oferta se Tu të njoh dhe nga afër, e di që ki pas oferta për Holland, për Belgjik. E këtë kjo, shkaku i pasaportës, Që të kanë dështu transferimet. Po se tana ata, kur ti ish lojtar standard, tana do të me pagu qatë shumë që ju konë lojtar i mirë që atëherë, po jo qaq me Me pagu shkel ata me pa. Bra, po. tana ka mujt tana dozim pi lojtar pi Anglisa dikun tjetër, kon kuptueshme, Ma lehtë për ta. ma lehtë pa ata, edhe çështo tana, po, çfarë më po tash. Gjithsesi ajo ajo mbetet një pjesë që një kontribut që i ke dhënë për vendin tënd edhe nuk i A Po ke që sa- kthy- që a sa- ke kthy shtetësinë tash? Tash i kum po të ditë. A e ke di atë, Po, po se tash e di, e ti kum, leju, po. tash po tash e leju, tash e leju që një vjet. Po. Thash, me ik, nërë thash ta iki, po futbolli ku si dihet, Jo, si dihet futbolli. ku si na- dihet edhe Na kena pas njerëz në studio këtu. edhe Na pas një trener 30 vjet, e ka nënshkruar karrierën e parë profesionale, kështu kontratën e parë profesionale shumë të mirë. Sa i kalu në ekipe mesatare, po u shku në Azerbajxhan, ekipin më të mirë të Azerbajxhanit, po Ramadani që u bë kampion me Dritën. Po. Kallzoj këtë anë deri 29 vjet kum lu në Shqipëni, Maqedoni, Po, qytet në qaty rrethin. po. po, ju si. po. Edhe i ka pas disa paraqitje me kombëtaren e Maqedonisë, të 30 vjet e kum nënshkruar kontratën që ma ka Karrierës, siguru po. jetën, po. Po, që- Për që ata, po, do më thonë, as ti s'do të më dorëzu Jo, se ta më futbolli punë. sjell, Në sidomos mas këtij sezonit shumë të mirë që ke pas. Mos si sulmues ti më shumë pjekesh, edhe kupton futbollin në më shumë. Edhe kursi dihet është me do të nëse non jafti kom, me kom, unë tash ju thonë në prime jam, edhe Po, normal. unë tash futbollit një vjet i vyn, një dy vjet tana kursi dihet është, për të thënë thash kursi jeki se Duhet. Duhet, si duhet, dihet, edhe duhet. Ani nazi ose në Arabi. jo. Kthehemi te titullar në Allianz Arena ndaj Bayern Münchenit. Përball shumë Edhe ma yjeve. kohë mi u kon. Po, po, po. 19 vjet e kom pas, Po, 20. 19 vjet, 20 se pas më shumë. Në atë kohë Bayerni ka pas Lewandowskin, Alcantarën, Kingsley Ribery, Coman, po. Ribery, po. Trajner e kanë pas Pep Guardiola. Madhi Pep Guardiola. Njeri që ka bërë revolucion. Qysh u kon me lu kundër tyne, edhe cilët të bëshin përshtypje. Atë kanë punu vesh mas parë në A, po, Allianz ata- Arena. A, si në Ata Berg. shi, jo, jo, ata tana mo i kom bo do vjet edhe jam mësu tana me lut para shikuesve. Edhe normal, o kush ti çto lojtarëve që ishin ke po Champions League a dikon tjetër, a, në Po. televizori ke po, ti Televizori, më po. shumë an FIFA, PlayStation që atëherë, po se për ndryshe ku si ke po. Normal kun desha fundit të kun ata janë po janë kampion, mo na kena ropi ligës parë atëherë. Tana më ka thënë trajneri katër lojë para kena po një vrapim të lehtë, tana më ka thënë ka vuni Valmir hajde. Kemi lojë për fillime thash. Okej. Tana jo mi që më ka thu atëherë se tani jam përgatit ma herët. Po, pse që Edhe kesh. atëherë edhe Bobi tana unis piano me tren. Se të rigova se të thash pe up në trena, pe se na të thash lene, edhe tu një stadium, të tha jam të stadium, thash ai bab kam lujt për fillimit, okej, thana ai, ma thash pit ujë. Edhe Ullë që aty, edhe tana normal, kum, unë në djathtë kum lujt kra, dhe kum pos Alaba dhe Ribery. Kun ata mo Para, do para kundërshtar, para Allah, ata ata më të mirin coachin kun, atë edhe Edhe na dy morë me të një mund që të mund ja kry punë. Po da, jo, tana mo edhe Alcantara dhe ai Vidali kun, që po thonë, njëri që Vidali u kun. E si Vid- gol. Prime, edhe ajo kon prime u kon. Pitbull kun, bravo. Tana edhe më ka bo faul, më ka dhimt, të thotë çupe, dhe thash më lëndu, thash, ku më çu çaq let. Edhe o poku tana që normal s'kan dish më lëndu edhe ata, se ata më kanë bërë kampion. Kampion. E tana një punë një rast e kom pas një shot, po u kom veç kënaqësi me lut kun atë, edhe që edhe ke ngo shumë, po apet, që më thonë, ti veç i ke po në televizor Kush tana. të ke mas shumë ti përshtypje prej atyre lojtarëve dhe qa kujton diçka prej Guardiolës kur e ke pa live, se tha prej televizorit live. Sa e prek topin. A përshtypje normal Alcantara që ish, më thonë, para se me mor topin që të ka këshyr, që shto ku është të bo, atë është shumë inteligent. Edhe normal mu ka interesu ma shumë edhe Lewandowski, edhe ka luajtur edhe Götze ka luajtur. Po, Götze. Götze. Edhe ka luajtur si ndheq si pozitën tem. Shajnë të bo tash as po unë, normal ata kanë talentin më të madh edhe po normal qysh çfarë prekni, qysh ta gjujshin topin edhe me ta gjuajtur pak më ndryshe apet i kanë në ol. Ata shumë shpejt. Ai normal ata pa pa pa. Tjetër nivel, domethënë. Normal. S'mush me veç me më kon fush vetë e shenta, na, edhe Shumë u kon interesant edhe që tonë kur s'harroj, po Mas loje sa mujte me marrë në ndresë dikujt? Po, problemi u kon se loja e fundit gjithë flim bajni me ndresa të reja. Po, me ndresa të E që edhe tana ma deshta me vetë na kam po në 20 vjet kam me vetë ana kush je ti tana sa shaj tani mos e vetë e blema mina që të një po e tham që kam ndërru. Po thash ai se na shumë vjen apet me lujt tana. Po. Po kështu tana. Po, e ki mendu që ka me tro apet me lujt, po tani vjen një periudhë shumë e vështirë te Hanoveri. Do me thonë, lëndimet, nuk lun, vendos mu largu, me bo një hap mbrapa. Prej Ligës 2, se Hanoveri bjen Bundesliga 2, kur atëherë u pret kjo që ti mu konë lojtar kryesor në sulm, se realisht ashtu ndodhi, lujte Bundesliga 1, ra Bundesliga 2, krejt preqin Valmiri me marr barrën në sulm. Aty ndodhe papritura, nuk lun hiç. Thuaj se hiç. Ma shumë me ekipën e dytë. Vendos mu largu me shku në ligë të katërt. Që që more atë vendim se është kogja një risk i madh, edhe që ma vonë ka Mannheim, dol, a? po, Waldhof Mannheim. Ma- Ma vonë ka dol që është Shumë i qëllum. Shumë i qëllum, se aty u shndruve në Ronaldo. Po, problemi ku tana ku mo qatë lëndim e kum thy tana kamën, edhe mo, tana keshte mjeke, tha, nashe du me ta jek kamën kejt, ata tha shku shoh bo, edhe Qa normal lëndimi tana ron? dolin, edhe në gjitha filma në kry edhe të fol me prind që me bo, që me bo, tana pa qarë kom pas tana me në shku një kontrol të ekipës dytë, veç me bo atë rehabilitimin, edhe më kthy. Edhe thash ajt, okej, 21 vjet po nuk kom pas, thash, që të gjysë viti Hanover dysh, si të dhezë mirë, si më dhezë tana të kqysh apo. Aty me ekipës, aty kom luajt Regionalliga, ligën e 4. 13 lojë, po nuk 6 gola dhe 4 asiste, po më thonë. Edhe tana merr oferta prej Mannheimit. Atëherë ata gjithë kanë luajt nalt Mannheimi. Po, Regionalliga. Po, në barazh tana s'ka mujt me hyp se kanë hup, 3 herë në ren. E tana vitin e 4 kon vendi i parë shkon direkt. Tana folëm edhe me trajnerin, çto tana më dha besime, thash, ej, veç po shkoj me lujt, me pas edhe kënaqësi veç me lujt, veç me lujt, edhe Me rikthy atë pasionin për to. Bravo, bravo, tana Mannheimi u kon klub tradite para 20 vjetëve ka lujt ligë parë, ligë dytë. E thash, hajt se çdo më dhejs me hyp ligë tana starohet kur. Po tana çat po ndo këtë 20 gola dhe 13 asiste kam bo. Po Liga 4, po apet sa apet aty Liga 4 regionali aty Mannheim kush është më i mirë ku. Edhe tana çto më ka Aty u qesh bën heroi i ri në qytet, a? Alo jam të më shkruar, më ka zë drejt. Edhe kam mujtë mit që po kthejnë apet, po çto su kon kismet. Ma mirë me të mirë, se kur më rikthy apet është pak si Nuk janë gjithmonë qëllum ato rikthimet, po. Çaj është ma mirë. Aty përveç në Ligë të 4 dhe në Bundesliga 3 tani kur hine. E nise mirë, prap një lëndim. Kanë mytë vëlla këto lëndime. Po, me ka zëre tana kena lujt pokal për kup kundër Frankfurtit kena lujt. Kundër Frankfurtit, po. Ki bo gol? Dy. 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 Dy gola, mas 11 minuta kundër 0 për neve. Ej, para se mi në fush, jena konë zheshtore me na jena konë shumë familjar, jena konë si klub. Kena 5 minuta para lojës. Na i kena shlu muzikën, tu ksyna, para lojës, për më rëndësishme, tu ksy, pa, pa, ej. Frankfurti. Hini dim se neri mrena, edhe ai tu ksy. Tu ksy, tani njëri hypin tavolin, i shukëm dritën, desh, veç shajgarë të punë, na dolëm jashtë, dina veç tu kesh, dhe na tu ksy kundërshtor ata ke tu ksy taj trap, Rebici, lojtarët edhe që kanë luajtur para dy muaj kundër Chelsea-t, gjysmë finale. Edhe na tu, hajt se bëhet mirë, hajt se luajnë atë, sa do mi futu kon. Minuta e 3, golli i parë, thash, pff, top. E tana, po, më tana, mos më ka nalë kërkush. E tana minuta 19, 2-0, thash, ej, Qa do Shoh, mi- s'kena, Do, do mi kena, myt. kena, do, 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 kena me myt. Edhe që tana, ata veç pak me, që më thonë, E lëshur muzikën ata E lëshur tash. muzikën ata tash, e, do me bo Bona në sen. serioz ata. E serioz tana Kostiqi edhe dikush tjetër thanë 2-2. Tana apet sa apet 3-2 kem të fitu. Edhe tana Rebici mas 5 minuta 3 gola ka thonë. Tana 3-5 kena hup. Po kun çaq Rebici u kon Ndeshje. prime. Rebici, Prime, çaq po. herë, a, çaq herë Ata kun. shkojnë në finale të Ligës të Evropës me çatë ekip. Bravo, edhe na mirë, na, që më thonë, na shit mirë dhe Super u kon ndjena. Shumë është interesant kjo puna në Kupën e Gjermanisë se A u gjithë e kini befasi që gjithë e kini befasi. Po që tash Bielefeld që ka lujt po, në finale. Pa më kena lujt tash. Saarbrücken para dy vjeta kur, po, kur Reni eliminoi Bayernin, po, Gladbachin, po, Frankfurtin, po, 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 Ren. Na tash me Bielefeldin kena lujt të shtunën kena lujt kundër atynve, me Hannoverin dyshin, 2-2 po. kena mit, t'enjten ka lujt kundër Leverkusenin ka mujt. Po no, të me neve s'ka mujt, benzi që ka fitu. Normal nasha i kom me men tash po, luaj tjetër, okay, normal, po apet se apet na veç Pse ndodh që kjo çto befasina, pse ndodhin uh, se ki lujt edhe në ekipe të mëdha po. edhe në ekipe që janë në rangje ma ma të ulta. Pse ndodhin çto befasia në Kupën e Gjermanisë? Se i shohmi çdo sezon, edhe nuk ndodhin një, po ndodhin disa befasia. Futbolli shumë i hapun. Po që ajo edhe u zhvillu futbolli qatë shumë që të 10 vjet, 15 vjet që mm -hmm. Një trener më ka thonë shumë mirë ti dy sene s'ki nevojë për talent, me nga dhe me luftu. Po. Qëto sene ti mundesh edhe mos me ditë me lujt futboll, i mëson. Që, që i mëson. Edhe tana shumica tana edhe 80% është krejt kryt, se që të befasie veç ndodhin që ata janë ata s'mujnë më kurgjo, ata ligës të tretë, ligës të tretë, supin ti me hup ti po. sens bëhet. Po çfarë të kemi me? Çfarë të kemi? Edhe ata tjeta na kanë hup shumë, si po. Leverkuseni, si Bayern, ata me hup të e marr me hup këto këto tana është për mua është shumë psikologjia atë, shumë kryet po. se futboll dinë me lut krejt. Po, po. që atë një moment tana Nashta edhe ki qëtë vetëbesim, najtë se sot një, një kundër një, hi, po. qështu, qështu, na fok pak edhe, që një të na gola. Okay. Ku mas Mannheimit, mas Mannheimit, po. do të thonë, ku e ka rikthimi në Hanover. Po, në Hanover, jo qyre, ë? A e kemi në Hanover, po. Mm. Mas Mannheimit janë rikthimi në Hanover, po. në ekip të parë, mm -hmm. mas asaj që ki bo shumë mirë me Mannheimin. Mannheimin, po. po. Ligë të 4, në Ligë 3, gola sa dush. Pse vendose mu kthy në Hanover? Pse ju beso? A don çka shumë Hanoverin i me? Jo, pse ju besove prap? Oh, se se si kun si një femër nëse tradhton dhe i kthehesh ah, prap. Me ka zë drejt ku pos. Tri herë u kthy. Tri herë. Me ka zë drejt, më kom pos me Greuther Fürth, kom pos krejt kontratë tavolinë, e kom pos me shku atje, se po. edhe kun Stefan Leitl kun trener. Kom pos krejt gati, thash, që më thonë, s'kom, s'kom vendos me zemë, po me kry. Thash, e, me kry, me vendos është ma mirë, se që aty një vit ma rahat. Po. Edhe Edhe je lidht aty pak me venin, shoqënia, familja, familja. Që ashtu tana, qatë, apet se apet tana, qatë, qatë vit tana, Greuther Fürthi ka i parë, edhe unë më ku shku tana pse me familje, e, po. e, e të nire kundë dhe apet Turko kun. Hey, vet. Zavalla jo, atë në kena koçë. Këto edhe me çun Turki me lujt edhe çash. Ai kena në koçë ku kun trener edhe tha hajde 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 thash. Okej, ta këshy me me noj fol me prind thon ata për momin nuk kun. Knaqësi mo, po më nga, tana, po është tana një sulmuesi ka vazhdu kontratën, tana thash, e, kena, mos me marrë, tash, ai Ku me lujt? Ai është po. i duhen në veri këtë qytetit duk shokun edhe çaj sulmues, po. është ti më shumë se me dy sulmues mundesh me lujt. Po. Edhe tana hajde hajde se ta bëj venin, thash. Hajde tana, shko. I besova prap. I besova prap edhe koça kum lujt me kallzu drejt. Po fillimin po. Super kum tana kum dhënë gol në derbi kundër Braunschweig kum po. lujt edhe kum dhënë gol, kum kejt shumë mirë. Çet çet. E ki përmend se jam kon Hanover unë. Po. Në stadion e kena bo një intervistë me Valmirin. A po, po, vërtet. Edhe qështu më ka Momente të mira janë kon ato natë. Edhe qështu. A është golli më i rëndësishëm në karrierë çaj në derbi? Po, po, me kallzu drejt po, se ajo është, më thonë, derbi lokal. Lokal, ja. Lokal e tani më thonë 2-1, 1-1, se di ku më thonë golli tana tu këty për Braunschweig ata tu prit pi tifoz ju prit në rrugë. Në rrugë tu prit, edhe kon plus u kon edhe korona s'kan po. s'kan pos drejt po. Me kqyr. Ta shumë janë kon tana. Thonë çaj kun gjithë që di më më thonë ça ça duhet një gol. Edhe po. ku më shumë rëndësishme të dhe lojën shtëpi edhe atje kena fitu. Po. Ku s'ka ndodh që fiton ditë lojë me një sezon. Edhe As ma tepër me dhonë një djalë i qytetit në fitores. E që shtu tana pe atje tana 20 lojë kum klub për fillimit tana kum shtin tana Verës tana më ka ftu apet Kosova të atëherë. Po, erdhe në 2021 të Kosova, po, pra. lujte me Israeli më? Ishujt Faroe këto. Po ishin po, po. Ishujt po, Faroe dhe Malta, me Malta. Malta jashtë. Malta në Austri u zhvillu ndeshja. Po, po aty nuk e lujt. Po, po. Te loja dytë. Po tana Qysh i prite që atë rikthim të Kosova, se ja nise me lujt, po. gola, naj asist, prap rikthimi të Kosova. Ta është lojë zyrtare, tamam. Jo, miqësore në kone edhe po, këto. Po, kështu tamam me... Po, po. Mas pranimit. Me kras, me krasu para 2016. Po, po, po me krasu tash që u kon 16 21 kon 5 vjet dallim. Qysh e gjetë, qysh e ki lon Kosovën e qysh e ki gjetë. Po, kejt kejt 16 një me kualifikuese. Po, ka lujt kualifikuese. Po, po edhe ju kon shumë thonë kejt ndryshe tani treni i jashtë të kon pak më ndryshe. Po. S'ke shku tash me me papuçën edhe me hongër bukë çdo ditë sene që norm që janë për neve normale. Po. Tani ka kanë tregu të ka rikthy normalitetin. Normal tani kejt tani mos mos më ne në dy sabah të po. dhoma tjera. Ka pas më shumë disiplinë. Më shumë disiplinë tani u, u vrejka tani servit edhe kushtet më të mirë. Po. Këtë u u u bu top edhe për mu ku tana apet, e apet me lujt për Kosovën, tana me me një atë shumë ndjenjë tjetër është, edhe tana me po mixha jem këto kushin tem, këtë me me po tana në stadium është shumë kënaqësi e madhe. A ke gjyshi se Lavd është jashtëzakonisht i lidhur me gjyshin. Do të thonë në fotot profilit, në WhatsApp e ka gjyshin, po me gjyshin. Gjyshi është tash e ka nis pedin në kush është Reali Barcelona lojtar. Për pasi ka ditë. Ku se ka prek topin, po edhe ajo kon atëherë në stadium. Edhe po në për mua është, më thonë, që thash me lujt për shtetin ton, për vendin ton është Nuk ka ndjenjë më. Dush dush me përjetu vet. Edhe nëse kot edhe me me pa shqiptarët këtu, me hup këto s'bon. Edhe është mm. pak më ndryshe tash me normal me hup ti, se çka lojën po do me fitu. Po ata me shku në Gjermani me lujt tana, hajt se harrohet loja e këto. Veç ka radhë mu harxhu kur i në Kosovë për bileta se ki po, ko një familje të madhe. Garant ke Cërnica dhe kush e të robotit. Po, që një fat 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 fatoni ka ka një dy tre autobusa kanë organizuar të po valla për Cërnicës atëherë. Sa do të them? Edhe bobi atëherë ka ardhur momi çto. Se veç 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 me ardh, edhe edhe për bileta kus kus më ku thash veç kush ka qef me ardh, veç më bën një listë. Po. Unë e organizoj. Unë e Qa qa marakli që janë të idin vetë mo edhe po. Kënaqësi tani me po edhe familjes tonë me, me po krenar edhe çajo është. S'harrohet për ku. Sigurisht edhe edhe na si katun do të thonë jena krenar që një lojtar i joni ka ka arrit deri në kombëtare, kjo po. është arritje jashtëzakonisht e madhe. Edhe pse jo, ato s'kena, a keni fushë futbollit, kjo është Gjermania, valla. Në Gjermania ka kriju si lojtar. Përfaqësuesi joni. Po, e përfaqësuesi. Kjo përfaqësuesi joni. E mirë, kena kena lut na për na për sakau ka aty na për atë. A del me ngo asaj del, me me bo vrap. A ndala nëse ori paset aty. Po. Edhe Si kjo? Ta kallzoj një një histori interesante, vitin e kaluar, met pa klub, 6 muaj. Edhe më shumë kanë në Kosovë. Cërnica është një katun që është dikun 8 km. Sa njeri kam me shku në Cërnicë, mas. Sa jo, dhe çfarë reklame të ja vë Cërnicë. Do të ja bolën e lumë që të E kom një tokë për me shi që atë jem të i bërë reklame. Edhe unë ma që, Edhe toka pas ka. E dhërsha, po dalë me pick-up, okej, tha sa marrë me, jo tha se vi, me çka vjen, e disha që se ko kjerën. Po. Tha vin kom, qysh më tha, po dal me nga, tha edhe takomi që ka qora. A je normal o vlla, qysh me nga? Mësu me nga. Kilometra ne tet knej. Po qështu se me edhe me mujt formën pak tash ajt një udhë dy punë që i thonë Po, po, po. Ora për veç një jepshin një lekat këto me me kqyr sa po vrapojnë. Po, po, tani çish këto, kem met pa klub, po apet se për kusimnol, edhe thash ajt Ngoj, Çdo ditë do të ki pas një farë rutine. Prej Cërnicës te Albi, prap mu mu kthy Cërnicës në kom. E çështo edhe tana edhe me kom stërvit. Është pak një farë çmendurie për neve që që na shu pak pak. Po edhe të në kota për kilan të më këshyrë njerëz, ka thosh, e unë be çatë, dhe të shajt, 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 ka të këshyrë thotë shi ditu Po disha një befasi ta sen tash. Me mojt formën pak çu tana. Sportiv që tana. Edhe s'jam në kur tana, po tana, unë Tamam që atë kohë të ku në pauzë, pitëm ka një po. kohë, pitëm ta në shkafet prapë edhe që të që që të thonë, në 4-5 javë ku në Kosovë, s'të isha më këthy që njerë. A ke menuni me, me orë me lu për klubet Kosovës? A, e di që ka pas interes her pas here, bej. Po, vjet, vjet të kunë që në pytje, që se s'po ta klub, me ka zudet, më kanë refuzu edhe Ligës 4 atëherë në Gjermani, që më thonë, së kon koha, kon jo, koha po. shumë e vështirë, ku me ka drejt, po që atëherë më ka pika lo ma shumë se të sene tana e din që nuk ka veç futboll, ka dhe sene tjera tana shoki ma i mirë, e, nana vetë ka pas sulm tru, sulm tru, tru po. tana edhe shoki tjetër ka pas kancer në kry, tana I kështu mbledhën krejt. Atë mbledhën të thosh, ej, s'ka veç futboll, e din. Po, ka do sene, është edhe jetë, ka do sene tjera, thash, që atëherë jam pjek shumë. Atë ku s'm nol, do jam çu sa ba kom go, kom bo sene tona me personal coach që shtu shtu tana. Edhe menaxheri ka njerë normal nimon, po menaxheri është vetë qaq i mirë qysh është lojtari. Po. Edhe është e vërtet. Po në qaq menaxheri e kom pas kom ku me një agjenci shumë të madhe, ku kon Firmino këtu sens me bojnë, me ka të drejtë edhe se Statistikat Nuk është e vetë mirë edhe shesin. ty se kanë 500 më të mëdhenj. E që është, edhe unë gjithë thash, ok, që ato tani kom thirrë të njëri ekipës dytë të Hanoverit, e një shumë mirë, se kom pas në akademi, thash, e, tani, kam ardhë, veç 2-3 minutë ki ko për mu me fol. Tana mundi 9-10 të kun atëherë, tana jam kthy prap ta e, tana thash, e, tani, lem veç me të ushtroj këto se Po, s'po kam atë, s'po kam qirë këta. Këto kam qirë, atë, se veç njën që mu një muj jeti. Edhe tana një muj ku më shtru, tana tha ej, s'kom pa 8 vjet, po i zhvillu shumë. Se atëherë kum lut në krah. Po. E thash më shumë Tash i ma ka ma më dhon gola se atë që kom e një vit e marat. Edhe tana pa to më transferu që atëherë, po problemi te ekipa e dytë është që veç do lojtar kanë drejt me marr. Edhe po, e bojnë listën. Edhe bojnë listën, e tana s'ka pasë asnjë lojtar të lirë. Edhe tana u bu janari, tana të prit, të tha, e, në atë mori, po tash një dy lojtar po dojmë mu azu, e tana lirohet një vend. Tamam qatë lojë miqësore, u lëndu qa lojtar që ka pas me shu. Tash lën me pas. Se në largojnë. Se largojnë. Po. Lojën tjetër, ai lojtar tjetër, ai e lëndu. Thash ku po çan. Çfarë fati? Çfarë fati? Tana një ditë para se më mshil transferimi, unë kam zënë drejt, thash, si të bëhet mirë, se mos bëhet tana verë se këshyr mos më bëhet çka. Vendosi veç marr po. Po. E kish keni klub që i prit. Po, edhe tana se kena folë edhe na, po. edhe thash e hajtë se shkojnë në Kosovë, e lo këtë futbollin. Shkoj kom pas po. mendim, thanë hajtë se s'u kon kësmet edhe pa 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 kesh tu shku në kafiq, u më thirri, e, në shkruaj para 4 kontratën se ditën tana me lujt. Edhe pa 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 me nxi pa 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 shumë unë qysh kesh aty po në prezantim po. katastrofë dhe thash në resha pak po e ai se mirë është edhe çështu. E tash rikthimi te Hanover dyshi ke shumë i mirë se për një me bone golla, asiste, Ato pi faullit. ato pi faullit. Që e llafa e anis. Edhe fillimi i parë kum katastrofë, lojën e parë karton kuq kum marr. Po, do të thoni me karton të kuq. Ja, po, valla. Thash ky njeri. Fa, fa. Kur kontra fa, fa. Ke, çfarë? Edhe çatër lojë mirë kun, kun në Sandhausen kena lujt, shumë mirë kum lujt, një vjet s'kum lujt hiç. Po. Atë hiç s'kum lujt. Tano çatër super kë lujt, tano një herë kum i zhak çaty, si kum rrok çat çat shumë po Liga 3. Ja, ja kpute. Jo, sa se s'kum po, po veç kështu tano kun para bankës aty në vetana Ata janë që kanë bërë Po, Liga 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 bra, Liga Liga 3 s'ko, var s'ko, s'ko. Pa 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 karton kuq thash. Ku ta hi nisi mirë. Tana komplet shkurtin e kom tre loj, im kanë lumës as sekond për tre loj, po Po. çështu. Çështu tana rikthim tana kondenimit e 160-it ex klub që thonë. Po. Edhe që aty tana hupëm tre një më duket, po dhash gol. Me plas eksin, a? Edhe tana që atëherë më tana më kallzoj veç dy muaj kom pas me kallzu vetin mars edhe prill. Edhe mm. ka xhami tana më ka ecë edhe kom marrë tani vetëbesimin edhe më kallzoj vetë trajneri shumë ka më ka liru, më ka dhënë hapësirë shumë, ka thonë e me ti ma i vjetri këtu. Ti bën ti atë çish tu ti. Po. Veç merri lojtarët që janë nga ti në të Me ju fol, po, me fol edhe me lujt një farë bravo. lideri aty në fushë se i kon më i vjetri. Bravo, edhe çështu tana më ka ecë koqa mirë, që thonë pesë gol, që ato hapësirë që kom pas ti në vetë Po. se që thash unë vetë i kom marrë topin, kom gjujt anash, i kom krusu vetë, hoti çështu se ata shumë të lojtarë të tij tana se më kon çaq mirë ato lojtarë tana, ju kon shumë të mirë, jo më shumë të ri, po i kishin thirrë ekipa, Hala, po, e kishin hala nuk janë të pjek, Bra, po këtë. po, e kishin thirrë ekipa e parë, po i thash, ej, tash, unë isha me fol me ato lojtarë, thash, ej, mos i bëni çat gabim që kom bë unë. Po, Atë se unë disha minimu aty, në, se po, i ki Gjithë- këshillu normal. gjithë më ka thonë, kur të fol dikush me ty, e ka për të mirë. Po. Edhe ata se kanë kuptuar se ata shumë gjenerata tana shumë më prish pak edhe Ma ndryshe ma shumë gjeneratët e shumë reja. ndryshe tana vinë aty tana edhe në fitness point ose në ksin edhe tana çfarë më nervozuar tana e kom fort tash ej sen s'keni arrit be sen s'keni Po, arrit nuk i dytë jeni. hala. 20 vjet 21 vjet ti më kon çaq mirë kishin ishin kjo po të se ata që po thonë, e kanë realitetin pak ma ndryshe, të Po. ata gjithë thajtë se mirë, se mirë, s'ka dikush që fol straight. Po, po. Dhe mirë, për fund, ë, Mm. Tash mas, mas shkëlqimit me Po, ofertat. ofertat, po vendose shpejt, na hen. Po. Hiç s'prite shumë. Po, shumë, kom fol me trenin para një 4-5 javë, kom fol, edhe ai treni shumë është pak si e shenti me po intervista shumë është pak ma, e do në Aslanderit pak ma shumë, edhe më ka dhënë shumë hapësirë, më ka Pas ke dhënë gjetë ma në fund dikonin që i do në Aslanderat. Ama turk Ma s'është fund se sigur. edhe Turk s'është sigur. Veç lutu mos me thonë me turk aty. As, inshallah s'je kur mos e kështu s'kan edhe treneri ka Sepse shumë ti me turq që kishe është një shumë të mirë. Më ka zonë që shoqi po për trener, po Me trener ajo. Se trener jo, Me edhe trener ajo. treneri luan shumë rol, se me pas një tjetër që Po. pe kron ti i ki 20%, 80% ma shumë që edhe i pak ma i lirë edhe me bo një gabim të vogël përjashton. Edhe Aachen tash mirë kështu klub tradite, Një stadium jashtëzakonisht i mirë, shumë tifoza. po edhe ka që më thonë histori ka edhe Nasha i shkru qatë qatë libër si Mannheim atëherë, inshallah. E mora edhe qatë numrin, edhe nasha veç më konë shton sharat se kur si djetë Do fatit. të thonë edhe. qëllimin e ki prap me ja prej ligës tretë, do me shku në ligë dytë, edhe Që ish kur si djetë, betim të E din ki vetë edhe unë- një objektiv unë me- na na me na rrit cërnicë në që Bundesliga. që shohina që deri në fund luftojna dhe Po. edhe mas gjithë mas ditët në fundit thom e e kishin pashyrë veten, e kom maksimumin, po. edhe s'po du tani me thon mas 10 vite e betim më pas më pas më pas go ma shumë se atëherë po. Po. E çto, për çto unë po du kur A ja ke kur po hojrin futbollit ish tash. Më ka zotë të po, be, shumë shumë njerëz e ke ke njoftu, e ke disiplinën e ke që me ka arrit më shumë. I ka disa na lun futboll, a jeton futbollin, unë Po. jetoj futbollin, unë për ditë jam me futboll, edhe që ajo është unë e di që tash me 29 vjet jam pjek ala më shumë, edhe inshallah veç më kon shosh atë se tjera sene që këtu Po. Fush. Qa. Valmir, faleminderit shumë që gjithë e kohë. Edhe një pyetje vja. po. Hajde. Hajde. Qysh për shef Kosovën tash, ekipin e Kosovës me Foden, një trajner që Gjerman. gjerman. Gjerman, po, e A di do vetë. sheh që ka ndryshu diçka? Jo, jo pak, po, që më thonë, kejt ka rrotullu me ka zërit, edhe inshallah veç është kanë sukses alo ma shumë edhe arritin se na lojtarët, çfarë lojtarë kina na është, më thënë, me Muriqin, Rashicën, Florenti, Këtë mu me përmen, edhe, edhe Zhegrova. Zhegrova, e, mo, Ylli, Ylli jon, edhe s'ka ma mirë me, me fol tana njerëz adin për Kosovën, edhe ne më kon jashtë. E që është se po kena luftu me kon qëtë pozit, inshallah veç suksese për para tash edhe më kvalifiku se që atëherë më kvalifiku rritet zoni ala ma shumë edhe na zdritën edhe fytyrën tonë këtë edhe Normal. A ka përfundu kapitulli i Valmirit të Kosova apo beson edhe me një rikthim të tretë? Jo, që thoj të treta e vërteta, Rikthimet e treta i koj kish gjithë në Hanover. edhe që ajo, jo, Inshallah të Kosova. inshallah që po më e myt, tash unë punën Po. teme kry, Normal. Ajtë pas një vjetë, dy vjetë, inshallah fol me atë nërë, na, Po, normal. kur si ti. Urojmë që atëherë kur të jemi të fol, je pjesë e kombëtarës edhe shumë faleminderit që gjetë e kohë. Faleminderit shumë për juve. Me tregu, Shumë do të Kanë thonë, si po valla. Faleminderit shumë edhe me tregu për karrierën tonë, do të thonë se ka qenë një karrierë e madhe, me Faleminderit. arrit me lujt deri në Bundesliga. Edhe uroj që rekordi me met në Hanover. Mos me ta thy kërkush. Ajo se ka me mos tani. Se se kthena veta na. Bundesliga një ata. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Atëherë shikues të nderuar, ky ishte episodi i radhës të Arena Yjeve. Po s'të harrojmë të i falenderojmë edhe sponsorët tanë që janë Golden Eagle, pija energjike më e mirë në Evropë dhe brendi i automjeteve koreane KGM Sangyon Kosova. Miropafshim.